Dëgjuat rezultatin mes entuziazmit, pra unë nuk i kam parë shifrat, po është mbi 1200, mbi 1250 plus Partia Socialiste në Devoll. Është me të vërtet historike, ju i dini grafikun e rezultateve. Është një grafik në rritje nga zgjedhjet në zgjedhje. Së pari dua që t'ja dedikoj unë personalisht si drejtues politik organizatës më fantastike që ne kemi, që është organizata e Devollit, që i ka gjetur forcat të ngrihet mbi çdo dobësi të së shkuarës, të krijojë një organizatë dinamike me djem, me vajza të rinj, me burra, gra, që kanë punuar me shpirt, edhe patjetër pastaj ne bëmë një përfaqësim shumë dinjitos me Gëzimin edhe Gentin, Gentin dhe Gëzimin të dy bashkë, që u mbështetën dhe u pritën shumë mirë nga qytetaria, në qytet dhe në fshat, në Bilisht dhe në çdo njësi të Devollit. Pra, ne bëmë një diferencë në të gjitha kuptimet, edhe në kuptimin e përfaqësimit, duke i dhënë, besoj, dinjitetin që i takon kësaj zone, që është zona më fantastike, më punëtore që ne kemi, përule me respekt para punës që ata bëjnë çdo ditë për të siguruar jetesën dhe patjetër për një dorë të fortë që na kanë dhënë për këtë fitore të Partisë Socialiste. Nuk dua ta shpall si triumf, për ne nuk është triumf, për ne është një mandat pune. Ne mezi po presim të certifikohet rezultati dhe të vazhdojmë punën aty ku e kemi lënë. Kemi një mision shumë të madh përpara, duhet të anëtarësojmë Shqipërinë në Europë brenda këtij mandati për hir të gjithë këtyre shpresave, syve që shikoni edhe që kanë punuar pa dyshim duke besuar. Asgjë nuk mund ta ngrerë kaq lart pesh zemrën e qytetarëve tanë këtu në Devoll dhe në gjithë Shqipërinë, në Korçë dhe në gjithë Shqipërinë, përveç se një ëndër e madhe. Ëndra e Bashkimit Evropian ka funksionuar. Të gjithë ata që u munduan ta quanin si një prallë nga e kaluara, ka funksionuar, ka ngjitur, na ka dhënë ne një mesazh që duhet punojmë shumë, duhet jemi shumë të përgjegjshëm, sepse këta njerëz që votuan kaq masivisht presin edhe besojnë shumë nga ne. Dhe puna përpara nuk është e lehtë. Nuk mjafton vetëm ëndra, nuk mjafton vetëm motivimi, nuk mjafton vetëm djemtë dhe vajzat që kemi këtu, Joana, Gjena, Sofia, Kisti, të gjithë që kanë punuar me kaq shpirt, ata punojnë për veten e tyre, nuk punojnë thjesht për një numër në proces verbal, punojnë për ditë më të mira, të cilat do të vinë falë punës edhe përgjegjësisë sonë. Shumë faleminderit Devolli, shumë faleminderit. Mirënjohje. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Korça Maliqi, është Korça Maliqi dhe Pogradeci. A mendoni se do të ruhet ky trend? Pa tjetër, jemi kudo fitues, kemi rezultate jashtëzakonshme, emocionuese me të vërtet. E filluam me Pustecin, dikush tha, po është specifik Pusteci, pastaj shkuam në Kolonjë, 65%, e po Kolonja kështu ka qenë gjithmonë, tani po shohim mbi 55% në kutitë e Korçës, Maliqi gjithashtu, Devolli erdhi mbi 50%, pra mbi 50% në përqindje këtu në Devoll i ka fituar Partia Socialiste. Pra, ky trend është gjithandej, nuk e di se si do jetë llogaria finale, nuk diskutohet 6-4 dhe do na vi keq që për pak mbase mund të mos arrim 7-3 ose do të arrim me pak apo me shumë një rezultat historik për Korçën. Është një kontribut që ne i japim Partisë Socialiste, një mandati shumë të fortë për Edi Ramën dhe Partinë Socialiste, sepse puna përpara është e jashtëzakonshme. Nuk mjafton vetëm gëzimi, duhet edhe puna. Duhet të, nuk e kam fjalën për Gëzim Gorën, e kam fjalën për gëzimin tonë të përbashkët. Është i pamjaftueshëm, punët janë shumë të mëdha. Unë mezi po pres, me thënë të vërtetën, tani nuk e kam për fushat, mund të më akuzoni që është propagandistike, mos psherti, e di që kjo është e rëndë, mund ta mbaj unë po të duash, por unë mezi po pres që të ulet temperatura politike edhe të gjejmë të përbashkëtën dhe me ata që s'na kanë votuar, sepse në fund fundit ata janë njerëzit tanë, motra, vëllezër, janë punonjës të administratës, janë mësues, janë qytetarë zakonshëm të këtij vendi, kanë besuar se një forcë tjetër politike, por kjo është demokracia, ne duhet të punojmë së bashku për Devollin, për Korçën dhe për gjithë Shqipërinë. Shumë faleminderit.